Përshëndetje të gjithëve, ky është Parfum në televizionin Scan. Tokë së bashku do shkojmë tani në një hapësirë tjetër, ku do t'ju njohim me disa vepra shumë unike. Në krye fjalë të gjithës është mjeshtri i vendit ton, Indjeri Sadik Kaceli. Është një ndër piktorët e karrierës i cili trashëgoj shumë talente edhe më vonë, trashëgoj artin e tij edhe në gene edhe për te i saj. Por ekspozita dhe mënyra se si vjen kësaj here zoti Kaceli është shumë unikale. Familjarët e tij kanë vendosur të prezantojnë 10 punime të paprezantuara më herët, sepse janë pjesë e fondit familjar, e trashëgimisë familjare, por nuk janë mjaftuar me kaq. Ju ndodh të shkoni të vizitoni një ekspozit, muze apo diçka, dhe shisa kryesore që vini në funksion janë sytë. Shikoni me vëmendje çfarë ekspozohet, emocionet që ndjeni përmes shikimit e më pas që transformohen në brendin tuaj. Por e keni vënë veten në dilemë të gjykoni se çfarë ndodh me ata persona të cilët shikimin nuk e kanë të plot, apo u mungon krejtësisht, apo me persona të cilët nuk dëgjojnë, janë miqtë tanë, mund të jenë familjarë tanë, por kanë dhe ata nevojë të domosdoshme për të shijuar art. E pra është çelur në kryeqytet, ekspozita e parë multishqisore. Ti ke mundësi të shikosh një vepër arti, por edhe ta prekësh atë. Në fakt, në situata të tilla, një prezantim i tillë, fjalët zën pak vend. Ajo çka do shikoni tani, do t'ju përcjell të gjithë emocionin e nevojshëm. Ndaj ju ftoj të ndjekim bashkë këtë material të përgatitur. Vepra që kam pranë titullohet Shoqet. Është një punim i vitit 1936, realizuar nga mjeshtri, krenaria e kombit ton, piktori Sadik Kaceli. Në këtë prezantim, vinë 10 punimet të ti, unikale, të pra prezantuara më herët, sepse i përkasin koleksionit familjar. Por, ajo që ka i e përëndësi të gjithë këti prezantimi, është fakti që mund të vizitojnë të gjithë. Edhe njerëzit tanë të dashur, të cilët nuk mund të shikojnë, nuk mund të dëgjojnë, por mund të ndjenjë. Sollën këto 10 vepra të piktorit Sadik Kaceli, të cilat nuk janë fare të rastishme, janë vepra të cilat dhe temi shprehin dhe flasin shumë, por që ne jemi përpjekur të shkojmë edhe më tej saj, që nuk është një ekspozit e thjesht pikture, pikture, vizatimi, tushi, sepse janë disa teknika që përfshihen këtu, por është një ekspozit multishqisore. Vizitori ka mundësin që të shoh, të prek, të ndjej, të marë erë objekteve, të prek teksturën e tyre, pra merë jo vetëm dhe temi një informacion, për është një eksperiencë e tërë, një përvoj në ato minuta që do shpenzoj në ambjentet e kësa galerie. Pra, galeria është e hapur për këdo, dhe tek se shikon një lule, mund edhe ta nuhasësh. Për një grup special njerëzish, për më tepër, qëfar ju qoj atje? Faktikisht, nuk është se kemi dashur që t'i përfshim që t'gjithë. Kemi dashur që t'gjithë të hynë, të shohim veprat dhe të largohen me një impresion nga kjo ekspozit. Nuk është një ekspozit për një kategori të caktuar, është një ekspozit për të gjithë. Të gjithë mund të hynë, pa kufizime, pa gjëra. Sepse vetë dimensioni i artistit Sadik Kaceli është i tillë. Na një pak me profilin e tij, na prezanto pak me profilin artistik të tij. Atëherë, ai ka jetuar në disa kohë. Ai ka parë disa periudha. Le të themi edhe puna e tij, punët që janë këtu të ekspozuara janë midis dy kohësh, para dhe
pas luftës së dytë botërore dhe për gjatë luftës së dytë botërore. Bëhet fjalë për periudhën kur ai ishte student në Paris dhe për periudhën kur ai sapo ishte kthyer nga Shqipëria, me emocione të mëdha, me dëshira të mëdha, me shpresa të mëdha. Dhe kjo dallohet edhe tek pikturat e tij. Në përsysh ka hare, ka shpresë, ka të rinjë shumë, ka portretin e tij, ka veshje popullore, Shqipëria asaj kohe, pas luftës dytë botërore, por edhe para luftës dytë botërore, na sjell një atmosferë të qytetit të Tiranës. Domethënë ne jemi në periudhën që po flitet shumë për Tiranën këto kohë. Na sjell atmosferën e asaj kohe me ato objektet e qytetit dhe me atë si personazh, pra vetë Kacelin, i cili le të themi e përjetonte shumë këtë kohë. I lidh kjo, i lidh Tirana 10 punimet që zgjodhët? Jo, është le të themi dhe Tirana dhe Parisi. Sepse ai fillimisht, domethënë para punët i përkasin periudhës kur ai studionte në Paris. Kemi punime që i përkasin qytetit Parisit, Notre Dame de Paris. Është një pikturë tjetër e cila bëhet fjalë, është një atmosferë, një kompozim i autorit në jug të Francës. Koha e studimeve, por që edhe ishte kohë pushime shpeshherë, shkëputi nga i le të themi intensiteti i studimeve dhe kalonte kohë në jug të Francës. Kemi gjithashtu punime të cilat tregojnë se si ishte Tirana atyre viteve. Kemi një grua e cila punon te zgjahet e saj, e rrethuar me punime, qep, thur, një proces i tërë, le të themi, mblidhte lëndën e parë, që ishte leshi dhe më pas e përpunonte, e shiste në treg. Është ai shumë hodhë dhe shumë thjesht arrin të tregoj një cikël të jetës. Gjithë ky prezantim vjen edhe në një formë botimi, në një katalog, le të themi kështu. Çfarë specifikash ka ai botim? Po. Katalogu pasuron të gjitha pikturat që përmban ekspozita, të cilat janë në katër gjini të ndryshme dhe vijnë në gjini në lloj të ndryshme teknika të pikturimit. Për ta bërë sa më të prekshme për komunitetin që nuk mund të shoh, ato kanë gjuhën e tyre të leximit që quhet gjuha Braille. Pra, kemi një pikturë e cila shoqërohet me një tekst përshkrues të tematikës dhe e përcjell gjithashtu dhe në shkrimin Braille. Kështu që të gjithë të rinjt në fakt din të lexojnë këtë gjuhë, sepse është pjesë e kurrikulës mësimore të ciklit fillor dhe të ulët për këtë komunitet. Në fakt janë multifunksional të gjitha këto, sepse kjo është një mundësi. Një mundësi tjetër është që vizitorët të prekin materialet, një kapele apo gjithçka dhe të ndjejnë. Gjatë gjithë rrugëtimit në realizimin e kësaj ekspozite dhe në fakt kemi bërë disa zbulime mjaft interesante që nuk i dini më as vetë dhe na vënë tek se disa herë nga ky komunitet që ka disa mënyra për të parë. Një nga këto mënyra, pra në mungesë të shikimit të kësaj shise mjaft e rëndësishme, vinë në ndihmë shisat e tjera që është ajo e nuhatjes, e prekjes, e shijimit, por gjithashtu dhe teknologjia na ndihmon për ta bërë procesin e perceptimit të objekteve shumë herë më të lehtë. Për këtë arsye, pra kjo ekspozitë, e cila është e para e këtij lloji, sepse përmban ndërthurjen e të gjitha elementeve multishisore. Për shembull, marrim një rast të thjeshtë. Tu jemi përballë një vepre e cila titullohet Familja e muzikantit.
kemi përpara, pra një familje, antarëtet të cilëve, pra është gruaja, burri dhe djali i vogël, babai që mban një kitare. Atëherë, për një individ që nuk mund të shikojë apo ka një shikim të pjesëshëm, si do ta sillni më afër dhe si do ta bëjmë më të prekshme? Atëherë, kemi marrë këtu kitare, të cilët do t'i afrojmë ta mbajnë në duar dhe do t'ja shpjegojmë që një prej antarëve mban një kitare. Mm-hmm. Dhe bashkë me duart ai mund të perceptojë se në çfarë konsiston ky objekt, sa i madh është, pra kemi sjellë sa më të përafërt me përmasa që janë 20 edhe mund të duan vetë për të perceptuar pra dhe për të zhvilluar dëshisat e të gjinit. Gjithashtu, kemi veshjet që pasurohen në këtë vepër, të cilat e kemi përcjellë në objekte reale, një kapele ku përshkruajmë edhe materialin i cili është prej leshi dhe ato e prekin dhe mund të bëjmë pra një përfytyrim. Kemi objektet të tjera ku është një kulet ku mbahen moneda. Duke e tundur, pra ato e din që kushdo që mbahen moneda dhe i kanë ruajtur në objekte specifike, duke dëgjuar zhurmë, atëherë të kenë një perceptim. Në fakt, duhet thënë që një nga sfidat më të mëdha për gjatë realizimit të kësaj ekspozite ka qenë përshkrimi i ngjyrave. Dhe na është thënë vazhdimisht nga drejtuesit të komuniteteve që të jemi shumë të kujdesshëm në përshkrimin e hartimit të teksteve dhe në mënyrën se si shpjegon ato, që të jemi sa më të thjeshtë, sepse në momentin që ne kalojmë në interpretim, atëherë dëmtojmë imagjinatën. Dhe kjo nuk duhet bërë në asnjë mënyrë, sepse nëse ndërhyjmë në atë sferë, nuk e kemi realizuar, pra nuk e kemi përmbushur qëllimin tonë. Dhe për të sillë sa më afër perceptimet e ngjyrave, çfarë bën? Në rastet për shumë kur kemi ngjyrën le të themi violet. Si mund ta imagjinoj ai? Çfarë cilat janë ato fruta për shembull që mbajnë kanë ato ngjyrë ose ngjyrën e verdhë? Është limoni për shembull, dhe neve mund t'i ofrojmë, një fetë limoni dhe ai e bën këtë lidhje me ndihimin e këtij frute dhe bën pra një perceptim të përafërt me objektin që pasurohet në pikturë. Unë gjykoj që arti i zotit Sadik Aceli ka pushtet të plotë që mund të prezantohet tek publiku pa që nevoja për detaje të tilla. Çfarë ju ngacmoi juve që shkuat deri këtu? Sepse pushteti i tij artistik të përfshin edhe pa detaje kaq të dashura. Po, çfarë na bëri ne? Na bëri pak një eksperiencë personale, dhe të koordinatorës së këtij projekti, e cila babai i saj, Tito Angelani, regjisor nderi kombit, i cili nuk ka lindur me shikim të kufizuar, por e ka fituar këtë gjatë jetës, pra vjen në një eksperiencë personale. Ai për ditësh nuk shet më dhe kjo shërbeu si një ngacmë për ta sjell ekspozitën në këtë formë. Dhe patjetër që ekspozita të tilla kërkojnë një lloj trajnimi, po trajnimi më i mirë janë përvojat reale të përditshme që shumë njerëz prej nesh në mos të gjyrë në tyre të ngusht familjar, kemi në rrethin tonë të gjyrë shoqëror, individ me sfida të ndryshme. Kështu kjo shërbeu si një nxitje për ta bërë dhe për ta përcjellë në këtë formë. Unë gjykoj që kërkon zemër të madhe një sipërmarrje e tillë, por jam e bindur që keni fituar qindra zemra të tjera në këtë formë. Shumë faleminderit sepse në fund fare qëllimi i çdo ekspozite është që të falsa me shumë emocione. Dhe nëse ne arrim të përcjellim të dhe në fakt, është një koincidencë e këtë që ne e zgjodhëm e në kasë të ditë, sepse sot, në 21 qëshorë, është dita e ndërkombëtare e humanistit, pra ku është fillore në aktivitete me karakter ndërgjegjësues për kauzat të ndryshme dhe le të shërbej si një mesazh ku të gjithë muzet, qoftë shtetëror, qoftë privat, të përfshihen në nisma të tilla. Thank you.
është ekspozitë unikale, jo vetëm për një figurë madhështore që është Zoti Sadi Kaceli, por mendoj që është për tek sajtë. Në fakt ne themi shikimi, pa diskutim çdo gjë vjen nga shikimi, por unë mendoj që shikimi thellësinë ka nga shpirti. Dhe ne nuk mund të shikojmë vetëm pjesën e syve, me vërtet njerëzit mund mos shikojnë. Po ju garantoj që fisnikërinë e shpirtit nuk e blen as shikimin syve. Prandaj unë them që kjo sot është një ekspozitë madhështore. Unë kam fatin t'i kem miq familjen Kaceli. Fatkeqësisht nuk e kam takuar kur Zotin Sadik, do ishte, më thënë, një gjë shumë e rrallë për mua, pa diskutim, do ishte një nga gjërat e arkivit tim. Kjo është gjë shumë e bukur, sepse ne nuk po bëjmë vetëm një ekspozit për të përcjellë tek njerëzit, po po bëjmë një ekspozit të kësaj familje, pra të enëve të gjakut të kësaj familje, të këtij zotërie kaq të madh dhe këtij emri që unë mendoj që duhet patjetër jo vetëm Kalaja, po të gjithë njerëzit ta shikojnë, sepse ne kemi detyrimin për brezat që vijnë për fëmijët tanë, t'i tregojmë kush janë vlerat e vërteta të këtij vendi.